Mbursim barnash nga fondi i sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, pjesa dërmuese e tyre paguajnë para nga xhepi për të bler barna. Ky shpenzim rëndon mbi ekonominë e tyre të brisht familjare, e cila mbështetet tek pensionet modeste të pleqërisë dhe remitancat financiare nga fëmijët emigrant. Pesha e shpenzimeve për barna në raport me të ardhurat e pensionistëve është rritur gjatë dekadës së fundit për shkak se rritja e pensioneve ka qenë më e vogël se inflacioni. Që për vitit 2017, inflacioni tek pensionistët matet i ndarë nga inflacioni mesatar në rangë vendi. Si pas dhe dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rreth 60% e shërbimeve shëndetësore në Shqipëri përballohen nga xhepi i qytetarve. Kjo kosto që për logaritet në 27.000 lekë në vit rëndon në mënyrë të veçantë pensionistët për shkak të pensioneve të tyre të vogla. Shërbimi shëndetësor publik i mbi ngarkuar me pacienti detyron pensionistët që shpeshherë të shkojnë drejt privatit për të marrë shërbime. Sipas Bankës Botërore, kufiri i varfërisë në vendin ton është 6.7 dollar në ditë për person, që do të thotë se një pjesë e konsiderueshme e pensionistëve e prekin këtë prag. Përveç kostove të larta të barnave që paguajnë nga xhepi, pensionistët shqiptar përballen me rritjen e çmimeve të produkteve të shportës, që u gllabëron një tjetër pjesë e konsiderueshme të pensionit duke i vendosur në vështirësi për të ushqyer. Ndërsa pagat e administratës kanë pësuar një rritje të ndjeshme, pensionet kanë ngecur në vend dhe kanë pësuar një rritje me vetëm 6% krahasuar me ato para pandemisë. Sipas skemës aktuale publike të pensioneve, nevojiten 35 vite sigurime shoqërore si kontribute për të përfituar pension të plot, ndërsa periudha minimale për të siguruar pensionin është 15 vite. Në vitin 2023, sipas Institutit të Sigurimeve Shoqërore, është shtuar numri i personave që kanë dalë në pension të pjesëshëm, pasi nuk kanë mundur të plotësojnë vitet e plota të punës. Mesatarisht, qytetarët që dolën në pension në vitin 2023 kishin punuar me sigurime për 26.8 vite, shumë më pak se sa kriteri ligjor prej 35 vitesh për pension të plot. Sipas Institutit të Sigurimeve Shoqërore, në skemën e pensioneve për vitin 2023 ishin 590.649 persona, nga të cilët pensionistët e qytetit ushtuan me 22.330 persona, ndërsa pensionistët e fshatit u paksuan me 4.414 persona. Në total, skema u rrit me 17.913 përfitues, më shumë se sa viti 2022. Shifrat të çuditshme këto sa i takojnë pensionistëve, miqtë dashur, dhe me sa duket matematika, që nuk është një opinion, na përshkruan një panoramë të trishtë. Ndërkohë kemi në fakt një ekspert të këtyre çështjeve, vjen si ekonomist, por patjetër zoti Ramadan Konti, ekonomikullëkun e tij e ka bërë në kontekstin e pensionistëve. Mirëmëngjes zoti Konti. Mirëmëngjes, mirë se vini. Faleminderit që erdhët. Çështja është që të paktën sipas materialit që ndoqëm, nëse do bëjmë një deduksion logjik, po të mos kishim fëmijët, flas pensionistët, po të mos kishim fëmijët në emigrim, do ishin në nivel buke matematik, e sigurt. Edhe janë aktualisht. Edhe janë aktualisht, sepse jo të gjithë kanë njerëz në emigracion apo mund të kenë, por jo që financojnë. Por edhe duhet të pranojmë edhe një gjë, që derisa dhe të ardhurat nga emigracioni kanë rënë, pak a shumë, vetë kuptohet dhe mundësitë për të ndihmuar janë më të ulta. Por edhe ajo që kam shumë rëndësim, kanë ikur në moshë të vogël, sot kanë krijuar familje të jashtë të gjithë, edhe fëmijët po rriten këtu. Por pa, kemi një shkëputje dhe një ulje të ndihmave që u vinë nga jashtë. Që do të thotë kanë ngjecur me këto të ardhurat që kanë sistem presion. Kjo në një përkeqësim shumë të thellë, se duket kështu, po inflacioni një herë tre faktorë. E para, nuk bëhet indeksimi pensioneve në përputhje me indeksimin që duhet të është real, inflacioni real në Shqipëri. Një vetërenjë e vlerës së euros nga 130 që ka qenë në kursi euros, ka rënë tash në 100 lekë për euro. Domethënë edhe kjo e ka ulur 30%. Por plus edhe problemet e tyre që kanë, që ne kemi lëvizur që kote fundit edhe në kote tuaj se gati në zone Balkanit edhe kemi parë që të gjitha këto në vendet, që të gjithë kanë ankesa në problemet e rritjes çmimeve gjithande. Dhe të ardhurat reale të popullsisë, sidomos popullsisë nevoj, po pra, është
kanë rënë në mënyrë të ndjeshme. E këtë më gjatë ka dhe një aspekt tjetër, shumë të çuditshëm, se i takon pensionistëve, është çështja e banave. Janë të grup mosha me konsumin më të lartë të medikamenteve. E më gjatë, kjo lista e banave të rimbursueshme nuk funksionon, dhe kostot e banave të domosdoshme për këta pensionist, ato që ato kanë vërtet nevojë, janë praktikisht jashtë skemës së rimbursimit me kosto astronomike. Se dim dhe i dëgjojmë çdo ditë që i blejnë vetë ilaçet e tyre. Pse është kjo qasje? Unë këtë përgjigje do ta kthej një çik kështu, duke përmendur një shprehje, një shprehje shumë bukur angleze, që thotë: "Haje ushqimin si ilaç, që të mos hash ilaçet si ushqim." Okay. Është fajë tyre domosdoshmë. Okay. Çfarë na do tash? Duke erë të ardhur atë reale të popullsisë të tërësi, po të kësaj shtresës pensionistëve në mënyrë të veçantë, vetë kuptohet që edhe ushqimi dhe trajtimi në të gjithë aspektet e kësaj shtrese ka filluar të bjerë. Duke rënë, vetë kuptohet që edhe nuk marrin nevojat kalorike, proteinike, kalorite nevojshme, nuk marrin ato që u duhen dhe përkeqësohet shëndeti i tyre. Duke përkeqësuar shëndetin, çdo gjë vepron negativisht. Atëherë, po të thonë që kanë deficienca edhe ushqimore? E pa diskutueshme. E kuptoj. Akoma e trisht. Unë po atë me sinqeritet se unë e ndjek edhe jo pak tregun që i shikoj shumë para një 7-8 vjetësh kur pensionistët vinin dhe pensionistin tek e fruta perimet, merrin një qesë me patate, një me domate, një me këtë kështu kështu. Tash i vjen e marrin një kokrë me qep, një kokrë patate, një kokrë domate dhe shkruan. Sa për të menaxhuar vaktet e ditës? Sa për të mbijetuar, domethënë. Po, thjesht një mbijetesë në kushte nominale. Më të mëshme është në pak kjo çfarë ju thoni. Megjithatë, zoti Konti na lejo të ftojmë në panel edhe zotin Klodian Muço, ekspert ekonomie. Zoti Muço, mirëmëngjes, mirë se vini në kafe Sheto. Një diskutim në fakt që e kemi bërë dhe me gjasa do vjojmë të bëjmë shpesh në fakt për shkak se nuk po jepet një zgjidhje kësaj situate. Si që ndronë në raport pesha e shpenzimeve të këtyre pensionistëve, në raport me të ardhurat e tyre qofshin të shpenzime që shkojnë për barnat apo edhe për produktet të bazë ushqimore dhe cili është roli që luan inflacioni në këtë pikë? Problemet janë disa në fakt, ta nisim nga fillimi. Mbeti indeksimi pensione gjithmonë në vitin pasardhës. Inflacioni merret në periudhën e muajit të shkurt, ndërkohë që inflacioni më i lartë i ushqimeve është në periudhën e muajit shtator. Domethënë, abuzimi i parë është abuzimi ku zgjidhet, le të themi, apo sa për llogaritë të inflacionit. Aspekti i dytë është që pensionistët përgjithsisht kanë një shport tjetër konsumi në raport me konsumin e popullsisë së re. Të pensionistët konsumojnë ilaçe, konsumojnë ushqime, automatikisht një problem tjetër është sinqet, do të thotë vërtet shkorta inflacioni në tërësi tjetër, po çmimet e ushqimeve e produkteve shëndetësor kanë ndjeshmë, ka mundësi ditë të qenta që kushtë konsiderohet inflacion për të të temi, kushtë për sportu për të konsiderohet. Edhe njërë, Klodi, të lutëm se nuk i këtë cilësin audios të mirë që të kuptojmë, japim dhe pako kolegëve tanë të regjisë, nërko, zotë i Kondi, kam një kuriozitet në fakt që është disi makabër. Për shkak këtë të moshës, përgjithsisht ndodhë që edhe në rastet e jetëve të humbura në moshën e tretë, kemi shkaqe natyrore apo smundje për cilat i mirë kuptojmë. A mund themi që një pjesë e këtyre të moshuarve kanë vdekur për bukë, më falë për perifrazimin makabër? Në fakt, apo komplikacione që vinë si pasojë keq ushqyerjes? Në fakt, që ta themi vdes për bukë do thotë që ta gjenë në anë të rrugës e të rënë. Shumë nga këta e kemi gjetur në shtëpi. Shumë nga këta e kemi gjetur një javë mbrapa. Mund të ndodhi çdo gjë. Nëse një njeri çdo gjë gjallë, nëse do keq trajtohet, në një moment të caktuar degradohet. Do lëshoj. Dhe kështu që do ta lëshoj dhe veten, por duhet të kemi parasysh, ne jemi qenie shoqërore. Edhe me pak shëndeti, pak rritje me depresionit nervore dhe shkaqet nervore, si me thënë, sepse po të shikojmë shpeshherë thuhet që sëmundja, japonese kanë si shprehje, sëmundja është 70% psikologjike dhe 30% patologjike. Në këtë koncept, po të shikojmë, njeriu më shumë bjen mëndërisht dhe shkatërohet dhe fizikisht.
Dhe kjo ngjan pak me paramën e të moshuar vetë. Po kjo ngjan sepse llogaritë të ketë 3-4 fëmijë dhe me në moshën e tretë të mos ketë një njerëz që të shërbejë aty, të ngelet vetëm me gati me të ardhurat më minimale, nuk ka ku vetëm keq. Sepse ne vetëm ne, po të shikosh, vetëm ne shqiptarët e përdorim këtë që të marrin ndihmë nga fëmijët, marrin ndihmë nga fëmijët. Jo, se vëndet e tjera përgjithsisht ndihmojnë ata fëmijët që janë. Po, po, pra. Janë prezi që kanë parat. Në vendet e tjera. Pronat, parat. Po, po dhe Zoti e ka bërë që keq. Kur janë të rinj dhe kanë nevojë për para, s'kan para. Kur mos shohen, kanë vënë sa para. Në koncept. Mi po su duan me gjithmonë për moshën e tretë, ndërsa ne prap nuk kemi para në moshën e tretë. Pra e gjepit moshën e tretë është gjithmonë bosh. E drejtë është. Nuk e dini se gjëm do të muqon tani. Kjo dhe edhe një fjallën për të të dëmë. Dëgjot, okay? Po, tani dëgjot, okej. Okej, po një dhe një nga fillimi, do me të problemi, problematika e parë është kush është sport e konsumi të, le të themi, të pensionistëve. Pensionistëve dhe 60% të pensionit të tyre të qenë për produkte ushqimore dhe për pije jo alkoholike, ndërkohë që mesatari e popullsisë sa që për llogaritet inflacioni është 41.3%. Pra abuzimi i parë është që si llogaritet inflacioni që bëhet indeksimi pensionere, ka një, le të themi, ka një përllogaritje nëse mund ta quajmë kështu të gabuar të inflacionit të pensionistëve, sepse ata konsumojnë më shumë produkte ushqimore dhe pije jo alkoolike, ndërkohë që le të themi çmimet e këtyre janë shumë të larta se sa, le të themi, ndikojnë shumë tek shporta e tyre në kompleks. Aspekti i dytë është pjesa që si llogaritet inflacioni në muajin më të madh, apo le të themi në nivelin më të lartë është në muajin shtator, ndërkohë që indeksi për inflacionimin e pensioneve merret në muajin shkurt, aspekti i dytë. Aspekti i tretë është, le të themi, që po kemi një rritje të vazhdueshme të kostove, le të themi, të jetesës. Ju e përmendët me të drejtë ilaçet, barna. Shqipëria konsiderohet vendi i tretë nga fundi në Europë për sa i përket nga 43 shtete të përgjithshme në Europë, duke përfshirë gjithçka të mundshme. Shqipëria konsiderohet vendoset e treta në fundin e Europës për përqindjen e barnave të rimbursueshme. Praktikisht ne kemi vetëm 25% të barnave të rimbursueshme. 75% përballohen nga xhepi, blihen direkt nga qytetarë. Për të dhënë një ide, në Angli 75% e barnave është rimbursueshme dhe vetëm 25% është jashtë skemës së rimbursimit. Për të parë diferenca, domethënë se sa salat jemi. Aspekti tjetër është në buxhetin për shëndetësinë, që është i rëndësishëm për pensionistët, ku bëjmë pjesë në një farë mënyrë edhe këto barna. Është që në Shqipëri buxheti për shëndetësinë, le të themi, ai që shkon direkt për shëndetësinë është vetëm 2.8% e prodhimit të përgjithshëm bruto, ndërsa mesatari i Bashkimit Evropian shkon 6%. Pra praktikisht ne kemi më pak se sa 50% e mesatarës së Bashkimit Evropian ku ne aspirojmë të bëjmë pjesë. Pra praktikisht do tregues kur vjen puna për pensionistët është negativ dhe tregon në një farë mënyre se sa, le të themi, se sa pa kujdes ne u kushtojmë këtyre pensionistëve. Po në fakt, do të thonë, më fal tani për batutën. Pra vjen më fal në një farë mënyrë kanë dhe të drejtë, sepse pensionistët janë të parë, kur vjen puna për votime, janë të parë që shkojnë votojnë dhe pjesa dëmuese tyre kanë tendencën që të votojnë, le të themi, qeverinë në pushtet edhe pse le të themi pak për qasjen e tyre politike. Aspekti tjetër është që le të themi në po të marrin rimbursimin e barnave, çdo shtet bën një ajornim të vazhdueshëm sepse nga viti në vit dalin ilaçe të reja, le të themi këto në një farë mënyrë shërben edhe për uljet e kostove. Në Shqipëri të dhënat e fundit tregojnë që në 3 vitet e fundit nuk është futur asnjë barnë, edhe pse është planifikuar që do futeshin 10 deri në 15 barna të reja çdo në 3 vitet në vijim për sa i përket le të themi në listën në skemën e rimbursimit, në fakt nuk është futur asnjë prej tyre. Në mënyrë zyrtare thonë që është çështje burokracie, do ndodhë nga momenti në moment, në mënyrë informale thuhet që ka mungesë fondesh e të tjerë. Më praktikisht, të gjithë skema lë për të dëshuar. Kalon tani te pjesa e mirëqenies së tyre. Sot, pensioni mesatar në Shqipëri, duke përfshirë ato të fshatit dhe ato të qytetit, është 18.700 lekë. Mesatari, ja? Ndërkohë që sot referuar, dhe të themi Bankës Botërore, që të cilën e konfirmoi edhe i stati në një raport të publikuar rreth 20 ditë më parë, është varfëria, do të thënë niveli i varfërisë në Shqipëri është 6.9 dollar në ditë apo 640 lekë në ditë. Me të për person. Po, më në po të bëj një llogaritje të shpejtë, i bie që le të themi
pensionistët, pensionin mesatar 8700 lekë konsiderohet në një farë mënyrë nivel varfërie. Mendo tani të gjithë ata pensionistë që marrin në le të themi se pensionet në Shqipëri ndahen në pensione qytetit dhe pensione fshati. Pensionet e fshatit kanë tendencë apo le të themi të fermave bujqësore, dhe ish fermave bujqësore janë shumë të urta se sa kaq apo. Pensionet që marrin fermerët, le të themi duke qenë që japin kontribute pak më të urta në raport me ata të qytetit. Në praktikisht mbi 80% e pensionistëve ti kanë nën varfërinë ekstreme. Me të marrin pension sa është varfëria ekstreme. E qartë, ndërkohë, zoti Kondi, ju ndalët pak më herët edhe tek rritja e produkteve të shportës. Edhe thatë, bët një krahasim me se si funksionon dhe për para 15 vitesh dhe çfarë ndodh sot, marrin nga një produkt, nga një kokër ndoshta të çdo produkti për të mbijetuar dhe për të menaxhuar ndoshta ditën e tyre. Po, si një ekspert i mirë financiar, por edhe për pensionistët, a mendoni se sot pensionistët vjen për balë zgjedhjes nëse do duhet të marrin ushqimet apo ilaçet? Kemi arritur në këtë pikë ku duhet të bëjmë një zgjedhje për të ngrënë, për të ushqyer, apo për të trajtuar veten nga sëmundjet që kanë? Në qoftë se do t'i shikojmë pensionistët, kur ne marrin ushqimet, kur u del një çik më tepër e heqen. Kur ne marrin ilaçet, nuk heqen asnjë. Vetëm kjo arrin në një konkluzion dhe gati në mënyrë taksative që u duket sikur ato ilaçe do t'i marrin. Dhe zotëri e tha një qikë më përpara, por të mos harrojmë edhe një gjë. Raporti bankës, raporti organizatës botërore të shëndetësisë për vitin e kaluar, për vitin 2023, neve në nxori në vendin e parë ku individi kontribon më shumë për shëndetin e tij në raport me kontributin që bën shteti. Krahasimi që bëri me Anglinë, 25 me ne kemi 25, ata kanë të që na rimburson shteti, ata kanë 75. Pra po i rumbla kos kështu vetëm për të kuptuar drejt. Pra shikohet në çfarë raport jemi. Jemi në raport 1:3. Po është edhe skema e pensioneve, do duhet të kalojnë 35 vite punë për të pasur një pension të plot dhe 15 vite për të siguruar të paktën një pension, qoftë ai edhe më minimali. Mos ndoshta duhet të ketë edhe një ndryshim të skemës së pensioneve? Dhe skema e pensioneve, cila është futur në fuqim, ligji për dhe që ka dhe skema e pensioneve, futur në fuqim në 1 janar të vitit 2015, në vetë vete, mbar shumë rezike drejt ulljes së pensioneve. Arsye pse? U rrit mosha, sidomos për femrat. Ne një herë që kaloj tek namë edhe pak në zërim nga 93 vjeç në pension. Na 60 në 67. Po. Me një herë. Duke eliminuar dhe shumë faktor të tjerë. Një, ana tjetër, rritja e moshës për të dalë në pension u bën nam 2 muaj, nda 2 muaj, rritja e vjetërsisë na 4 muaj, na 4 muaj. Do më thënë, rritja e vjetërsisë u dufishuam në raport me rritjen e moshës. Në shartë. Një, ana tjetër, një ndërgabimet më papranushme që është bërë në atë ligjë, është që vërtet thuhet pensioni bazë është i barabartë me një pension social. Dhe sot neve pensioni sociale kemi 9600 lekë me mesatarit. Çfarë ndodh tash? Për ata të cilët nuk mbushin vjetërsinë, dhe ky pension u reduktohet në përputhje me përqindjen e vjetërsisë punës. Janë gjetur të gjitha format që si e ju mos marrë lekë vetë. Si e si të ulet pensionat. Dhe në qoftë se ne kemi patur gati para 15 vjetësh, pa u futur kjo skenë, raportin e pensioneve të plota me pensionet e pjesëshme ka qenë në favor të pensioneve të plota. Sot, në vitin 2023, jo vetëm që edhe pensioni mesatar, rural dhe urban, u ulë, por ajo që është me keqja, ne predominoj pensionim i pjesëshëm. Pra bati 52% pension i pjesëshëm dhe 48% pension i plotë. Tani, ka një gjyqë se kuptojnë do të këtu. Nëse të rinë të edhe si formë proteste janë larguar nga vëndi përshka këtë padrecive kur vjen veçanërisht situata tek pagesa apo te mundësitë e karrierës, të moshuarit kanë një qasje të kundërt. Nëse bëjmë pak politike situatën, shohim që të moshuarit kanë tendencën që
sa më shumë qeveria të jetë e padrejt ndaj tyre me pensionet, me ilaçet e tjera, tjera aq më herët dalin në pjesë dhe votojnë për kryeministrin e tyre. A nuk kemi parë kurrë një protestë pensionistëve? Nuk mbështeten as partinë e Jenisherit shkret që kishte parti pensionistësh, shaka këtu. Jo, jo, është shumë e drejtë. Është shumë e drejtë. Por e thën me shaka. Tani si si kanë hallin mbase, mbase janë të lumtur kështu dhe ne po harxojmë kokot? Vlen edhe për Muçon kjo pyetje edhe për ju zoti Kondi. Unë për këtë do të përdor një shprehje të Mark Twainit. Ok. Ishte pak i zi Twaini në moment. Po, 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 shumë, jo, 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 jo. Po, po i ndershëm. Shumë i ndershëm dhe shumë i drejt për drejt. Okay. Dhe Mark Twain i thot, për të mbajtur një popull të shtypur, okay, uli sa më shumë të ardhurat dhe rrit sa më shumë ngarkesë. Çfarë ndodhesh? Duke ulur pensionet, ata do gëzohen kur u jep një 5.000 lekë shpërblim. Mezi presin që të marrin një diçka suplementare. Por jo, por nuk i kërkojnë lekë veta. Edhe sot e kësaj dite, edhe pse kemi 30 vjet, që duhet bëhet se në kapitalizëm ka një parim. Po e kërkove dhe e ke të drejtë do ta marrësh ditë se s'bën. Po se kërkove kur s'ke për ta marrë, se sa e push. Po sigurisht. Ahere, pensionistët marrin dokumentat dhe çojnë te sigurime shoqërore. Dhe u anzier sa u anzier pensionin nuk duan t'ia dim fare. E di shteti thon. Se pse? Është një mosh, është një mosh që dhe këtë duhet i pranojmë në çik mentalitetet e këto duhet i pranojmë te kjo shtresë. Është një mosh që para 90-s dhe sikur të bësh gabim. Ishin të indoktrinuar. Jo, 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 dhe sikur të bësh gabim. Një bit në vjetërsinë e punës, plus apo minus, vetë kontrolli sigurimeve shoqërore, kontrollon të ata që i bënin dhe i bënin korrigjimet në plus dhe në minus. Sot nuk bë edhe pse të gjitha dosjet kalojnë në një kontroll, në një filtr të dytëm, nuk kam parë as edhe një rast që të ketë rritje, vetëm ulje. Pra, është prirja, është prirja. Unë me, pa ka një sistem në këmbë për t'i dhënë tyre sa më pak lekë. Duke patur parasysh ligjin, duke pasur ti parasysh çfarë është, çfarë ka ndodhur, sepse u tha për shembull dhe për problemet e shportës, inflacionit e tjerë. Duhet kemi parasysh. Vetë ligje ka përcaktuar që do të përcaktohet nomenklatura e atyre që do të jenë në shportën e pensionistit. Është në ligjin për sigurimet shoqërore që u fut në 2015. Edhe sot e kësaj dite nuk është përcaktuar me vendim të veçantë Këshillit Ministrave Shportë e Pensionistit. Në qartë. Ne edhe ne kur i bëjmë studimet dhe kur duam kështu ne marrim grupin e parë në të dhëna statistikore ushqime dhe me pije jo alkolike. Që janë mos gabojmë o 14 apo 16 artikuj. Dhe kjo merret si për bazë për efekt të shportës pensionistëve. Ne kuptoj. Por po dhe hilja me po edhe hilja tjetër. Indeksimi nuk ka rëndësi kur bëhet. Indeksimi ka vit kalendarik. Në qoftë se po e marrim për indeksim vjetor, dhe në bazë të dhënave statistikore, për të cilën po e pranojmë statistikat, sikur i kanë dhënat absolute, të rregullta, po e pranojmë ashtu siç janë. Atëherë, në qoftë se doli rezultati vjetor i indeksimit, me 1 janar do të fillojë indeksimi pensionit. Herë rritet me 1 prill, herë rritet me 1 shtator, herë rritet me 1 tetor, herë nuk flitet fare për rritje pensionesh, ashtu sikur se jemi tashi, jemi futur në një shikoj që të gjithë ton po bëhet, po bëjmë studime, po bëjmë kështu, nuk shikojmë një material nga grupet që merren me studimet. Nuk po shikojmë një nga ata që të dalin një zëvendës ministra, një drejtori sigurimeve shoqërore. Ku është? Cilat janë tezat bazë? Ku do të bëhet reformimi kësaj strukture të pensioneve? Po pse, nëse pensionistët janë të kënaqur për çfarë drejtësi duhet ta ndryshojnë skemën? Unë vetë duhet të them që jam i kënaqur, se unë kam pension të mirë. Vetë. Po ja, u zgjidh, edhe ju i kënaqur, dhe ata pa bukë të kënaqur. Po, pra. Që keni të kënaqur. Unë ngrezën. Nuk do bëjmë tema pensionesh, na nuk bëft, edhe ti fshin gjithë. Unë ngrezën. Thash që ata janë, por kemi edhe faktor shumë familjar të ngushtë, dhe faktor politik që influencojnë. Sepse unë jam në pension, po kam një fëmijë, kam në shteti. Okej. Vetë djali thotë, ba, mos fol, mos kërko, se më heqin mua nga puna. Do më thënë, ne kemi jo vetëm formime të tjela, po kemi dhe presione politike, psikologjike, nga të gjitha anët. Dhe kështu që
rrimën dhe të rrinë të tërhequr. E qartë. Dhe, kanë, dhe, dhe në këtë, në këtë, në këtë piku në ja të drejtë, sepse futet konfliktet brenda familjes. Po që si jep të drejtë, dhe ku që ka fëmijët jashtë. Bukë s'ka në shpi dhe nuk fletë. Jo, aji që ka jashtë duhet flasi, po ata që kanë dubrë. E qartë, e qartë. Muqo për të mbyllur? Jo, për të aspektin që flasin apo jo, ajo që është edhe më e dinshme, Flavio, është fakti që edhe pse nuk flasin apo e kanë të pamundur të flasin, siç e përmendi zotria pak më parë, se ndoshta bëjnë presion fëmijëve që kanë punë administratën publike, është përsëri fakti që në fund të ditës kur vinë ato votimet përsëri shkojnë votojnë. Po po, është çështja. Atë lloj politikash të cilat nuk u indeksojnë inflacionin në muajin korrekt, u indeksojnë kryesisht në muajin tetor, duke i lënë le të themi 9 muaj pa indeksim, nuk u le të themi nuk u bën indeksimin e saktë, nuk u bëhet për llogaritja e saktë e inflacionit, është për të konsumin që përmenda pak më parë, nuk u le të themi nuk u jepet ai, nuk u jepet një pension sa minimumi i jetik, dhe situata po shkon dhe po përkeqësohet, ose le të themi brezi sotëm që del sotëm pension ka kaluar atë periudhën e tranzicionit, atë periudhën 90-2000 që nuk ka paguar as sigurime shoqërore, dhe le të themi dalin me një pension mesatar me 26 vite kontribute, domethënë marrin një pension le të themi sa le të themi minimumi i varfërisë ekstreme, ha, po flasim për varfëri ekstreme tani. Kështu që për këtë arsye qeveria me të drejtë përderisa ka votojmë, pse duhet të ndihmoj? E vërtetë është që mendon. Është më ku duhet fjalë për vota, do të thotë për të llogaritur votat apo kushtim në shumë vota. Përderisa pensionistët asnjëherë nuk e çojnë zërin, ata herë apo le të themi votojmë përsëri, kanë tendencën që le të themi kjo shtresë nuk duhet marrë në konsiderat përderisa i kanë në qoftë mund të kanë telat në Terezi. Është qartë. Atëherë me sa duket kemi bërë ne një gabim dhe kërkojmë ndjes, nuk ka më tema për pensionat dhe pensionat. Jo. Jo, jo. Jo, jo. Do ta është stresa që ka halle dhe nuk di të mbrohet, kështu që duhet i mbrojmë. Jo, nuk kanë halle. Sidomos të medias, ju duhet të medias do t'i mbrojmë. Jam e sigurt që do vijojmë të diskutojmë për pensionistët pavarësisht edhe revoltës së Flavios, kur hasim në të tilla problematika. Megjithatë, zoti Kondi, ju falenderojmë shumë, zoti Muço, gjithashtu ishte kënaqësi si gjithmonë. Në përshëndetje.